E kujtoj një burr të dobët dhe të varfër që kujdesej shumë për baban. Punonte dhe kur sillte paratë e fituara i linte në tavolinë, ka se i vinte turp t'ia zgjaste babai dorën. Kur e pyeta për këtë, më tha: "Turbërojmë t'a zgjas dorën mbi dorën e babait e të bëjmë fitimi im si bamirësi ndaj babait tim." Më tregon mua, tërsa ai tani është dietari i madh, se sa herë që e lia fitimin mbi tavolin, babai lutej e thoshte: "O Zoti im, furnizoj birin tim dhe diturit e Kuranit dhe bëje i thtar të ti." Kaluan vitën ndërsa unë isha neglijent ndaj kësaj duaje, derisa deshi Allahu me gjatë rrugës për në shtëpi e takova një dietar të qytetit i cili më tha: "Çfarë je duke bërë, o biri im?" "Punoj për të fituar bukën. A nuk do të vish tek unë njëherë një javë për të mësuar?" më pyeti. "Po, me gjithë dëshirë." Ja ktheva. Kaluan ditë dhe erdhi koha edhe ta mbroja doktoratën në shkencën e tefsirit. Kur prezantoi në sallë, mësuesi u ngrit në shenjë respekti për të, meqë sipas tij, ky student jo vetëm që kishte arritur dituri, por kishte arritur edhe devotshmëri. Fillova të qaj ndërsa mësuesi më tha: "Qan, ndërsa ne të respektojmë ty, nuk qaj për atë, por qaj për duan e babait tim, Allahu e mëshiroft." Bamirësia ndaj prindërve është njëra prej shkaqeve që të shpinë në lumturi në këtë dhe botën tjetër. Duaja e prindit për fëmijët pranohet dhe me dituri njeriut i rritet fama.